të ndërruar shikues, si mi kthyer sërish në studio. E tani është koha për të prezantuar mysafirin në studio. Fjala është për Selver Lenjani, kryetari i bashkisë lokale në fshatin Karaçev të Kamenicës, me cilin do të flasim për problemet që po përballet komuna e Kamenicës, ku kryetari qëndron kastrati. Ka marrë iniciativën për të mbyllur të gjitha shkollat në Kamenicë, përkatësisht në fshatin Karaçev. Se çfarë është gjendja në fshatin Karaçev dhe me çfarë problemesh po përballen banorët e këtij fshati? Për këto shumë detajet e tjera do të flasim me të ftuarin në studio. Përshëndetje zotri Lenjani, mirë se erdhën në studio. Përshëndetje, faleminderit për ftesën një herit juve dhe ekipit realizues të programit juaj dhe gjitha mediumeve elektronike dhe atit të shkruara atë që keni bërë shumë për brezin kufitar, që keni bërë sensibilizimin pa hezitu për ato banor, për ato qytetar të brezit kufitar. Çfarë është gjendja në fshatin Karaçev të Kamenicës? Gjendja në fshatin Karaçev të Kamenicës, për momentin e nderuara gazetare, Karaçeva po shqet drejt ndarjes në heshtje, ku me një vendim po e merë kryetari i komunës, zotni qëndron kastrati për mbylljen e shkollës fillore Aslan Thaçi në Karaçev të Poshtme, ku një ndër 19 shkollat që ka marrë vendim të mbyllë këto shkolla, në mesin e 19 shkollave është edhe shkolla në brezin kufitar që mban në emrin e dëshmorit Aslan Thaçi. Është përmendur se do të mbyllen të gjitha shkollat në fshatin Karaçev të Kamenicës, sa ekziston ende ky rrezik? Është rrezik permanent që në këtë përbërje që ka marrën kryetari dhe në këto hapa, i ka marrën, janë shumë të rrezikshëm, janë shumë dëmshëm, është rrezik permanent për vetë banorët e brezit kufitar, për vetë personelin arsimor dhe nxënësit, dhe kjo është vendim që i padëshirueshëm për gjithë qytetarët e Karaçevës dhe komunës Kamenicës. 19 shkolla po rrezikohen të mbyllen, me gjithë ato 200 arsimtarë që humbin vendin e tyre të punës dhe kafshatën e gojës janë ndërpret. Pse po i mbyll pikërisht këto 19 shkolla kryetari i Kamenicës që ndron kastrati, cilat janë arsyet, apo e bën këtë për shkaqe politike? Po, besoj që për interesa shumë të mëdha politike dhe për interesat vetat personale që ka fitu një donacion nga dikush, nga jashtë, dhe me këtë donacion po e merë një vendim që të merë një reform në këto shkolla, ku këto shkolla që mbesin, këto tjerat të shkojnë me reforma të reja, ai që mendon, sepse në bartjen e nxënësve, mbyllja e shkollës në brez kufitar, në Karaçev të Poshtme, bartën në Rrogoqis prej klasës par, apo prej gadimores e deri në klasën e 5, bartën në Rrogoqis si pas mendimit ati me transport të komunës. Apo një pjesë prej klasës 5 e deri në klasën e 9, një pjesë shkon në Karaçev të Tepërme, po edhe e shkollë, edhe e shkollë cëngote që e mba në emrin shkolla Avni Rustemi. Ju si kryetari bashkësisë lokale në fshatin Karaçev të Kamenicës, a keni marrë ndërmarrë diçka në këtë drejtim? Ne kemi marrë një qëndrim si bashkësi lokale me gjithë qytetarët, me gjithë nxënësit e shkollës, me gjithë atë lokalitet që jemi në kundërshtim që mbyllja kësaj shkolle nuk do të lejohet një gjatë tillë të ndodhë, sepse kryetari këtu bën eksperiment bashkarisht në krye vall i nderuar ministri i arsimit. Pa mos bën eksperimente me Karaçev, shko atje në Malishev, sepse leje Karaçevën qetë, leje nxënësit, leje personelin, leje shkollën, as në kohën e Aleksandër Rankovicit nuk janë mbyll. Atje ku mbyllët i nderuar minister Bitiqi, ku mbyllët shkolla hapën burgje, ku hapën shkolla, mbyllën burgjet. Cilat janë kërkesat e juaja? A keni bërë ankesa sa i përket mbyllës së shkollave? Po, nderuara gazetare, ne kemi bërë kërkesa, shkon shumë e rëndësi kërkesat,
kemi bërë tu nisë nga Presidenti i Republikës Hashim Thaçi, nga Kryeministri i Republikës Ramush Haradinaj, nga Kryeparlamentari Kadri Veseli dhe nga Ministri Sheqeri Bitiqi, dhe për këto mund të dëshmojmë dokumentacionin të cilën Luz kamerën që të fokusohet. Kjo është kamera që për Presidentin e Republikës kemi kërku që t'i dalin dim t'i analin trendin për mbyllën e shkollave, posa që rishë në brezin kufitar, ku është pika më ndishme që t'i analin trendin edhe Ministrit Arsimit, edhe Kryetarit Komunës, sepse shkolla duhet t'hapën e jo të mbyllën. Kalojmë tash me Kryeparlamentarin që është pranu ke dokumentacion, një në protokolu. Ta shkallojmë me Kryeministrin e Republikës, është jonanën zyrtare po flasë, edhe ne ende nuk kemi përgjigje. Oshtë edhe tjetra që nga Ministri Sheqeri Bitiqi, që nuk është këthi asni përgjigje dhe asë nuk është ndërmarë. Po len vend për frikë, sepse len vend për frikë, se mos ka dorë edhe ministri. Mirë. Çka po thonë banorët e fshatit Karaqeva? A janë edhe ata kundër idesë për mbylljen e shkollave? Ato janë komplet, totalisht janë për mbylljen e shkollave, janë edhe banorët. Për me të arsituën e nderuara gazetare për redaksinë e juaj dhe ndëgjuesit, që unë i përshëndesim shumë për zemërsisht, shikoni edhe këto takimin që kemi pasër me kryetarin e komunës që ndronë Kastratin, këto pankarta shkruin dhe ato kanë qenë për kryetarin. Inderuar kryetar, ka e ke marë këtë guxim të mbyll shkollën në brezin kufitar dhe t'i dëmtësh, t'a lëndësh këtë populat kësaj pjese të Kosovës, t'i lëndësh nxënësit, t'i lëndësh arsimtarët, a ke ndjenja, apo a ke në ditë shkollë bashkë me atë ministrin, a jeni konsultu se e dëmtoni shëqërien, e dëmtoni vënurët e brezë kufitar, keni dëmtu edhe nëzënsit. Në këtë rast, a ju ka këtyr përgjigje kryetari i kamenicës që të nëzënsit? Jo, a i ka marrë një vendim që une do të taqoj dherin skajt. A dhe ditë, kërë ishëm të takim, bile une ishte shumë sinqert ishin edhe qytetarët e Karaqeves se mos merë këtë vendim për ndryshe ne do t'jemi të obligum që veti mbajmë, po na këthen inderuar kryetar i komunës që ndronë Kastrati dhe minister Bitiqi, po na këthen 20 vjetë mbrapa. Do t'jemi në gjendje të ndihmojmë shkollën që shkemi vepru gjatë okupimit, gjatë kohës Miloševićit, dhe ne do të financojmë shkolla, atje ka me qenë funksionale, personeli arsimor, me gjitha kushtet dhe atributet i plëson ajo shkollë. Shkolla është ndërtu me vetë kontribut gjatë okupimit, ne inderuar që ndronë asë një cent nuk e këdhonë, dhe banorë dhe bashkësie lokale, bashkë me nxënësit, bashkë me personelin arsimor, do të mbrojmë me çdo kusht, cila do ndimi duhet a është asaj. Sa shkolla janë gjithsej në këtë fshat, dhe qka du të ndodhë nëse mbyllën shkollat në këtë fshat, a du të zbrojë dhe vitër fshate? Është shumë rëzik permanent mbyllja kësaj shkolle, ishte edhe atë ditës me një deklarat që dullën banorët në momentin inderuar të aqëndron që ti e merë këtë vendim. Mbyllën e kësaj shkolle fillore Aslan Taqi, ne në zansit juve nuk do t'i japi mundur, po do të marmi rrugën drejtim Gjilanit dhe atje do t'i qojmë shkolla dhe këto mos do të kthemi. Në momentin edhe njëheri bëjë thirje, kryetarit komunës, mos u merë me shkollën e Karaqeves, se një gjatë t'il nuk lejohet, mos valë se na domton shumë rënd, nga cili vendim, nga cili kand e ke marrë këtë guxim, me mbyllë këtë shkolla, ti nuk e ke të drejten, ti nuk je legjitim, sepse njëherit nëse ti pagun, këto pagun nga buxheti konsoliduar i Republikës Kosovës, e nuk është nga buxheti jotë. Këto pare, këtë donacion, inderuar kryetar që ndronë, ka ke marrë, që e ka dush, përdore ka dush, po zdonë me lëshu në për shkolla, vetë mos i dëmta shkollat mos i mbëllë. Inderuar edhe ju, Minister Bitiqi,
keni nderë në respektin, mos bëni eksperimente me brezin kufitar, sepse vali nderuar vesh një sugjerim po e vjetë. Atje në shtetin fëqin në Sërbi, ku kam banorët breznica Muhovci, janë me ka 50 nëzansë, eksiston shkolla filore Migjeni në Muhovci, me 50 nëzansë e plot, shkolla filore Migjeni në Breznicë, me një nëzansë atje në Ramnabuqë, në Zarbinë, në Suharën, në Banë, Sërbia atje investon, pëse na pëmbyllim. Logaritë e ti me një nëzansë atje veprojët dhe punohet. Kurse në Karaqev, po pretendon të mbyllë. Në fshatin Karaqev e për me atje ku mban shkolla filore Avni Rustemi, me shumë mundje dhe me shumë djerës, gjatë okupimit kanë vepru, kanë punuan, dhe tash mos ja mbyllë këta shkolla, sepse dhe e shkollë po përgjismohet. Sa është rëndësishme që këto shkolla në fshatin Karaqev të Kamenicës të mos mbyllë? O shumë me rëndësi, thamë këto shumë pytje me vend edhe nderuar agastare për ruajtje në këtyre shkollave dhe këti lokaliteti, këtyre banorve, është shumë me rëndësishme mos zbrazja, se në momentin që mbyllën këto shkolla, zbrazja është e pashmangshme dhe besoj që s'ka këtë tradicionale askush, sepse shkolla atje ku është, ku janë nëzansit, atje hapën shkollat, punojnë arsimtarët, levizin nëzansit, po mbyllja shkolla nuk leviza asgjën dhe zbrazja është e pashmangshme. I bëj apel kryeministrit, i bëj apel presidentit, i bëj apel gjitha institucioneve relevante, i nderuar Kadri Veseli, keni fëmi, keni familje, a i qëni fëmi në ju me kilometra, po ati ku e ke më asafër mi shkollën. Mos i mbyllni, mos na i mbyllni sytë, mos na i lidhni durët, sepse njëherë një gjë atil as banorët e as bashkësia lokale nuk do të lejon. Besoj që një porosi nga brezi kufitar, nga bashkësia lokale, me një shtator, nëse mirët ki vendim, decidim, mbyllja, sigurisht se do të shoqëron me protesta për të kërku ruajtje në shkollës në brezin kufitar dhe në tërë Kamenicën do t'jenë, besoj që protestat e pashmangshme. Çfarë dëm është do t'i sjellë mbyllja e shkollave, jo vetëm banorëve të fshatit, por edhe fëmijëve të cilët mësojnë në këto shkolla? Po në këto shkolla dhe fëmijë, nëzansit që do të pësojnë, se do dalin në orë të hershme të mëngjesit, në kushtet pështira dimnit, shije, borën, thash, a do të vjen autobusi apo kombibusi, sa tje jo u fitu tenderi, jo si fitu, jo shkoj, së kur në kemi përvuj në këtë drejtim, në kemi përvuj. Mirë po, më besaj që edhe nëzansit, edhe arsimtarët, edhe qytetarët nuk do të lejojnë një gjatë tilë. Mirë po, ndëruar qëndronë, edhe ditë në mledhjen me qytetarët e Karaqeves. Unë i thash që guri Karaqeva nuk do të lejmë pa leviz, vetëm për t'i rujt shkollën, për t'i rujt emnin, për t'i rujt nëzansit, për t'i rujt atë pjesë teritorit. A keni biseduar për këtë qështje me kryetarin e Kamenicës? Po, ishim në takim me qytetarët e Karaqeves, kur ishte. Edhe qka u diskutua atë? U diskutu që nuk lejo një gjë e tilë, nuk lejot. Mirë po aj prap ishte si pas mendimit ati. Mirë po une pashë që ishte pandjenja, bashkarisht me ministrin Bytyqi. Këto kanë vendosën që këto shkollat mbyllën. Dhe zbrazja është e pashmangshme, nderuar kryeministër Vall, kyçun këtë drejtim, ju president, ndihmoni këtë brez kufitar, ndihmoni këto nëzans, ndihmoni shkollat hapën, 500 vjetë në nësundimin turk, ka qenë shkolla hapën, 100 e sa vjetë në Sërbi, e sot 20 vjetë në Liri më mbyllë shkolla. Vall, nderuara institucionet Republikës, a ka përgjigje? Cila është përgjigja ju? Ne po pysim banorët, ne po pysim nëzansit, prindit, arsimtarët, shkollarët, ngrit në zërë një akademia e shkenca, mos u strokni në për ato zyret e juja, mos mujtë një gjetë kërkush, po ngrit në zërën se je arsimtar, je profesor, mos lejoni shkollat mbyllën, sepse... Në këtë rast, zotri Lenjoani, apo veprojnë si pas ligjet? Jo.
ka shkel me dëkom edhe ligjin edhe kushtetutën, sepse me kushtetuti garanton edhe ligjet që rrjedhin nga kushtetuta që të hapën shkollat për një nxans, për 10, atje neve na intereson brezi kufitar. Neve na intereson Kamenica, është më e pandihmuara, më e pazhvilluara, më e shkatruara po thoj se në tërsi. Kamenica me resurset natyrore që i ka o nderuar kryetar, të ishe marrë me hapjen e minjerave dhe mineraleve që posedon je kryetari i komunës, keni fitu votën, të ishe marrë të hapsh minjerat, mineralet, të hapsh atje bahçen atje që kopshti, që prodhon domate, trangu i patate, vërsina, edhe verës, edhe dimnit ke pasën, mirë po ti nuk je marrën me këto sendet që nuk takojnë. Për ndryshe, nuk e ke legjimitetin të mbyllësh të shkolla, harroje i nderuar kryetar i komunës, harroje edhe ti bytyqi, sepse ne banorët dhe qëndrojmë stoikisht, edhe për asë një moment ajo shkollë nuk ka më mbyllë. Mirë po, me gjitha te, është preminje madhe, truet, na kemi rujtë shkollën, na kemi vepru në okupim, në kohën e Miloševićit, besoj që edhe sot më letë, por nderuara gazetare, valë qytetarë të Republikës Kosovës, ngritë në zërën ati ku, ku mbyllën shkollat, ngritën e personeli arsimor, a pak për e duko që e domtut shumë arsimi. 16 roga, ndëruara, unë vetë kam qenin kasat, 16 roga i kanë domtu në okupim, nuk e kanë pagu arsimtarve. Kanë shku në penzion arsimtarët, kanë shku me lotë për ftyre, 40 vjetë punë, 40 vjet ka dhonë kontribut, sot në zënësit që i kanë kalu në përdur, kemi profesora, kemi doktor shkence, kemi loj-loj inxinjer, loj-loj ekspert, edhe arsimtarët kanë shkuën, dhe me thonë, ndëshkum, denum kanë shku, e jo të shkum si pension të miret dhe të miret sa kontributi. Sepse për arsimin dhe shëndesien keni shkatru gjithë send, i keni shkatruen, më skujto që nuk po dijen, po populli, po shef, mirë po me gjitha te tërhishnë nga kjo kauz, e dëmshme e rëzikshme, bytyqi, leje Kraqevën, leje Kamenicën, shko meru me Malishevë, mosu merë me Kamenicë, mosu merë me Kraqevë, leje shkollat, leje nëzënsit, hapja rrugën, këtheja u busë qeshjen nëzënsve, këtheja u busë qeshjen vendit, qytetit, Kamenicës, qytetarve, mos i le me lotë për ftyre, mos ja umbyllë shkollën. Zotri Linjani, cilë është mesajë i uaj për kryetarin e Kamenicës që ndronë kastrati për mësë mbyllin e shkollave në fshatin Karaqiv të Kamenicës? Mesajë i jonë do tjenë ndëruar a gazetare që mos të në to të mbyllsh këtë shkollë, sepse një gjëhet t'ilë nuk dhe lejonë. E asë banorët, e asë nëzënsit dhe të pranojnë, edhe asë nuk të garantonë asë kushtetuta, asë ligjet. Po kemë derin, hapi shkollat, mësu merë, se kemi që ka merë shpunë shumë, ke shiko po shkatruon gjitha fabrikat edhe gjitha minjerat që keni shkatruon, merë me që ato e hapi e mësë në imbyllë shkollat, sepse shkollat kër imbyllë, së kër jam imbyllë dësytë këti populli, edhe i thu, dal nga dal, imbyllë e shkollës, ja përgadit terenin, që ndronë kastrati, bashkë me ministrin ja pregadit Serbijës, ku atje po pretendon të bën shkëputjen në arterin kryesore që ka qasje Serbija. Dhe tash mbyllja në shkollës, ndëruar gazetare, i thot urnoni ndëruar shtet i Serbijës e na pja u pregaditmi. Kjo val len me kuptuan se mbyllja në shkollës, zbrazja qytetarve, është rrezik permanent, për banorët, për teritorin, për komunën, për këtë Kosovën. Unë mendoj që në këtë drejtim tërhiqen, sepse nuk e kanë përkrajen, se besoj kërkoj edhe nga qytetarët e Republikës Kosovës, ku do që mbyllët shkollë në Republikën e Kosovës, valë të nderuar, këtheni, ngrit në zërin, në tjenë shkolla, në tjenë profesori, në tjenë arsimtari, sepse ka dikush tjetër që përfeq arsimi që ka qenë arma më e fort kundër Serbijës,
Jo, përveç arsimit valë të ndëruar, nuk ka pas. Ajo ka të regu guzimin, ajo ka të regu respektin, ajo ka fuqisht, fuqimisht ka qëndru për balë Serbijës. Ka qenë lapsi ditare, në kushtet më të pështira të Miloševićit, ka qëndru arsimi dhe këtë shka rjedhin, dalin nga arsimi. E na t'ja mbyllim sot sytë, ta pengojmë arsimin, edhe me zi pagat minimale janë, këto paga që i pagun qeveria e Republikës Kosovës, këto e ndima sociale e ndëruara gazetare, edhe shëndësien edhe arsimin. Keni turimin në 4 institucione temelet e shtetit, ndëruara institucionet Republikës, janë arsimi, o shëndësia, o shtë policia me judikatur, është armata. Këto janë temelet shtetit, nuk është parlamenti, nuk janë ministrat, nuk është presidenti, nuk është kryeparlamentari. Këto janë, sot janë nesër shkojnë. Mirë po, me gjitha te, këto e kemi shkatruan edhe shëndësien, edhe arsimin, edhe policien, edhe judikaturën, edhe armatën. 80% i bugjetit ndëruar institucione, kur jo jeni të sinqertë, e do një shtetin, e do një popullin, e do një adheun. Lëshoj 80% në këto institucione bugjetin, në arsim, në shëndësi, në polici, në judikatur, në armat. Zotri Silver Lenjani, ju falenderoj shumë që ishit pjesë e emisionit pas ditën tribun dhe po ashtu nga bashkësia lokali, ju falenderoj shumë për mirënjohjen që keni ndarë për televizionin ton Tribuna Channel. Shpresoj t'ju kemi edhe herave të tjera dhe shpresoj që edhe gjendja në fshatin Karaçev të Kamenicës të përmisohet dhe të mos mbyllën shkollat. Uroj edhe juve shumë punë të mbarë, stafit juve, televizionit juaj dhe gjitha televizioneve që kanë bërë për brezin kufitar, ju keni qenë si ekipe televizionit, pa hezituan, keni dalë në brez kufitar, për të bërë sensibilizimin, për t'ju dalë në ndim qytetarve të brezë kufitarë, ku atje po pretendon Serbia të bënë shkëputjen. Ju falenderit edhe njëherë dhe ju përshëndes dhe ju përgëzoj për emisionin. Ishte kënaqësi t'ju kemi në studio. Shkojmë në një blok të shkurtër marketingu, kthehemi në pjesën e dytë të emisionit.